Ditën e diel, krye xhambazi i kadastrës Artan Lame lana me ekstra lëpirjen që i bëri Edi Ramos në Gjirokastër, ku mlodhi 30 halle xhinj sa për kronik në media, por nuk u dha asnjë karton tapi me justifikimin se duhet të aplikojë në Albania për t'i marrë. Pyetjes së një qytetari, se çdo bëhej me banesën e tij me tapi që nga koha e Ali Pashait, por pa hipotek, Artan Lame ju përgjigj. Aplikote i Albania, se ka ikur koha e Ali Pashait, jemi në kohën e këti Pashait ton që kemi në krye. E paqim Pasha për jetë, tha drejtori i kadastrës rajonale të Gjirokastrës Florian Taçi, ndërsa i mbajtë niso një zërje dhe vartësit që ishin në takim. Nuk besojmë se edhe Artan Lame si kalon porosi Edi Rama që ta paraqes si Pashain e Shqipërisë, por ja që Lame e quajti të tillë nga që prej 25 vitesh ka shkruar histori si shërbëtori për unjur i Edi Ramës, qysh kur ishte ministër kulture e kryetar bashkie. Në fakt, Artan Lame tha se ka bindje që Edi Rama është tamam pasha i Shqipërisë, me të gjithë pushtetet në dore në nënhyqëm që nga drejtoreshat e çerdheve, kryebashkiakët, PS-n, opozitën, qeverin, policin, shishin, drejtsin, parlamentin dhe presidentin e Republikës. Përveç 24 viteve drejtor lëke përfitimeve të shumta, larva Artan Lame as ka pasur humbje as do ketë humbje nga lëpirja që i bëri Edi Ramës, madje është më i vonuar se të tjerët në PS. Dhe Edi Ramës i pëlqejnë krahasimet me figurat hyjnore e ato historike. Madje pas deklaratës së Edona Bilalit që Rama është Zeus, vetë Rama tha, për Shqipërinë jam Zeusi. Kujtojmë që Elisa Spiropali e quajti Skënderbe, Damian Gjiknuri e quajti Bablok, Bledar Çuçi e quajti lider botror me zhvillim mendor jashtëkësor, Milva Ekonomi e quajti ideolog brend ndërkombëtar, Bora Muzhaçi e quajti dielli i fëmijëve i të rinjve, Niko Peleshi e quajti truri i politikës geostrategjike botrore. E përse Artan Lame që është me vjetri në artin e lëpirjes të mos e quante Edi Ramo Pasha i Shqipërisë, madje mund ta quaj edhe sultan, si që thot Luca i Peshkut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipërisë.